Entre kuaj se e kom shkru me tre agusht të vitit 1998, kur jam tut shumë se du me dek në majet pashtrikut. Enka se kom sjell për ju sot këtu, jo me ju shtin gjuna, për me pranu se s'kom qenë pashtrim si sot që shpëflasa. Pra po e zhja që të lam të mirë, shtrijet një kundër mjetë dhishtës dhe Martin Camajt, pra unë jam ende në kthetrat e rimës katërshe, kërkoj ndjes për e këtyre pak ma moderne, unë jam profesori qitelijeve i lautave, pra ndaj, edhe nëse ka bëj, më shenjë kusur. Lam të mirë, Kosovë martire, lam të mirë, dri valzuar, lam të mirë, ti Prizreni lasht, lam të mirë, oj tokë shkrumuar. E, sa kam dashur e të shiruar që ju shohë me lotë e malë, ju e okulla shekullore që mu doqët në ty me flakë. Lam të miro ju livadhe, ju logina e fusha e kodra, proje, kroje, hoje, mrize, lam të mirë vlazer e motra. Shumë androva fusha e male, të ju shohën të gjelbruar, në haren, gazet, dasmash, por më mbetët të malkuar. Lam të mirë fshatrat buzdrinit, lam të mirë lagjet qytetit, lam të mirë vreshtër e pjergula, lam të mirë për mua të shkretin. A sa her ju kam trupuar në përbusha male e shkrepa, a sa shpet ju kam praktisur sa e rrenshme më doli jeta. A sa vare unë kam hapur, sa me malë unë kam bërgjam, sa gëzime i kam dezur e tashu dashka me julanë. Lam të mirë të shkajet blerta, lam të mirë të zatri që lartë, lam të mirë o carani vatrës, lam të mirë rëmniku i lartë, lam të mirë kaldërmet lashta, lam të mirë krojet e shkreta, lam të mirë arëmet lashta, asa e rrenshme më doli jeta. Unë e kom shkru një dy ditë të tri pas djegje së Rahovecit, prandaj, mama, e kom vajtu vetë vetën, vala i jura vetën, se isha në kur nuk, a vetë vetën, po pasha zotën. Mu gjepë të rrugë dhe makines, lulli që ku është me ke falë një parpatikë, me shku në Shqipni. Kur s'ko ma ndru që du me shkel Shqipnien, po kur kom rritë të rrugë dhe makines, asjanët ku është për djarin. Këta më thëshin për 2 ore gjysë jetë e pisha, në qafë kunorë. Qëvarë 2 ore gjysë e i shkojnë 5 orë këta pëmasin me hapët e vetë dhe të neqit. Unë jam i pëdrimës, nuk jam i asit. Prandaj, ju falemderoj që edhe më përkrahat me një aplauz, se i keni pa pare aplauzat, mundën edhe një me bo. Ashtu pra. Plakit duhet me ashtu ka e retin. Falemderit që malë që i posë i pep në ke... Në në jeme ka qenë vajdu, se të i ke që në ke mlevë, dhe ti në ke mlevë, sa të cilëve. Falenderit shumë profesor, të rojmë shëndet dhe jetë gjatë. Mos i kemi mbetur poshtë dikujt? Nëse jo, atëherë me që kryetari i komunës Majla Tuti është një nga shokët tonë luftës, ja kalojmë fjallën për ta përmbyllë këtë aktivitet. Falenderit shumë, besoj që përmbyllën duhet me bërë Dervish Sadraku, kryetari i shoqatës për mbrojtjen dhe ruajtjen e trashëgimisë kulturore, kombëtare, ruajtjen e vlerave kombëtare historike. Ne sot jemi bashku, poet, pra artist, për të paraqitur vlerat e veta, krijimet e veta dhe besoj që na u kënaqëm sot. Pat poezi me shpirt luftarak, me porositë qarta, që ju kushtohen dëshmorëve, heronjve, vlerave të luftës, ndërso e dy fjallë për bashkëftarin, bashkëftarin tonë Dervishi, e cili ka qenë disident në kohën e Jugoslavisë titiste, ishi burgosën politik për vite, disa heri burgosën politik, dhe s'ka mujtë me nala Serbia në plët aktivitete, plët kundërshtime të cilat me të drejt edhe në rrugë shumë sfiduse i ka përballu edhe ka qëndru stoikisht. Normalisht, ne sot jemi në Rahovecin e lirë, në Kosovën e lirë,
dhe besoj që e detyrë e përhershme, e përditshme, e secilit, pavarësisht a është në pushtet, a është në opozitë, pavarësisht çfarë përfaqëson, ka për detyrë mu kujdes në ruajtjen, në avancimin, në përjetësimin e vlerave të luftës për liri, në përjetësimin e vlerave të historike të kumbit ton, e që nuk janë të pakta, por janë të shumta edhe vlerat e rëvëve.